U shkon shtatzon. Drita Berisha motra. Edhe u përla me ta, mos e prekni. Këto ky këto keni nxonë keni të lidhun. Ky ka nevojë për mjek. Nëse jeni qash, shkoni në mal. To të thëmë me përgjegjësi të plotë me dokument gjallë. Për besë që është që kanë maltretu e san, sa ka abortu. Për të jetë zezë të mi s'ka bo mo. Islam Thaçi i Prizrenit, Islam Thaçi ka pas dorën e tyne, pa ka nxënë një rast Islamit. Kur ka nxonë kufi, ka vjen në të Prizrenit të ndajna, e kanë qu të maltretu të sanë, e kanë qu në polici në Prizren, në katë tretë, të maltretu, të se ka pas synin krejt, katastrofa konë me pa. Është besimtar ai. Më ka thonë me hi një sobë, e kum qelë derën, më kanë qelë derën, në fund të sobës e kum pa një tavolinë e vogël edhe një karrik skaj dritares, pi katit tretë o fjala. I madhi Zot, më ka ardhë një zo, tri herë tha më ka thonë këce. Këce, edhe i kum shi brapa, më, ku i ka shkon? I kum shi brapa, të kum nuk komen në karrik, në tavolin, i kum ra, qështu, mes mi ra me kry gjamës, e kum thy gjamën, pi katit tretë, është ra në krov të kerrit policisë, pi katit tretë, fjala. Ka pas brinjë të thyne, ka pas dorën e thyne, shtu, ka pas krejt, s'mundet, edhe sot nuk mundet me shtren krejt. Edhe ato kum pas, ato kanë Heke majtën 3 dit edhe kanë çu për burg ushtarak në Nish. Unë kum najt aty edhe pak, më ka ardhë Yll Morina, kum najt 3 dit me to, që ashtu qysh të kallzova. Masanej Yllin e kum lënë aty. Unë jam shku, më kanë marrë pa shtaga, jam konë, s'kum pas asi, po kamën që e në shantuk, se kum pas tajt. Krejt jam shku komplet të këcy. Ka pas rast se edhe m'rrzu. Se s'mujsha me majt ekuilibrin, se isha 53 kile për kur ndonë për spitalit. Konë Drita Berisha dhe njëherë po hinë spital. Hapa nuk na epshin. Bukë nuk na epshin, për besë ka pasin ndrim, a konë Drita Berisha bukën e thmive të vetë, ma bikin burg. Sa do ku do ku në shike, shike pak si tasi, dy kashot me jepke sikur thmi, se isha e lidhur në, në radiator. S'misha ma unë. Te sa kanë zonë, po këta pe e ceki se është konë shtatzon. Drita Berisha motra. Edhe u përla me ta, mos e prekni. Këto ky këto keni nxonë keni të lidhun. Ky ka nevojë për mjek. Nëse jeni qash, shkoni në mal. To të thëmë me përgjegjësi të plotë me dokument gjallë. Për besë që është që kanë maltretu e san, sa ka abortu. Për të jetë zezë të mi s'ka bo mo. Ka desht Zoti dy djem i ko. Është Drita gjallë. Që kjo Drita Berisha?